ka kërcenu, unë vi, rej, nuk e di shka, shumë fjalë. I kam në telefon tim, unë i them që ku banoj, qëra o vetë si jam rruga Luana Aradine, edhe më shanë grujen, më shanë familje. Shiko, sigurisht që edhe une pre familjes time nuk të t'ja bëjnë halal. Miko në over 130 euro, miko mund personalisht bësh që ja kono fore kesh. Ky nuk e njo, as nuk përdu me njo. Pa ky vetëm me të qita araqbe, araq si një araq me të kërcenu. Ka shumë njerëzit mendojnë që unë jam milioner. Unë mendoj që janë disa persona Kosovë, edhe persona të cilët mendojnë me fitu pandjers, edhe duke kërcenuar njerëzit, duke shantazhuar, edhe me fitu paran. Me marë, nëse del diçka mirë, nëse nuk del mirë. Po kjo ka kaluar koha e këtyre. Kanë kaluar koha e gjërat e kota, sepse një njeri, ne mas pari unë, kur e shes një shtëpi, ose e kam një do më thënë që donë tjetë në lagjën time, në Adhegro, unë konsultohem me disa, do më thënë që i kemi një 8 veta, që janë si bashkësia, ose si mas, do më thënë të pare që kam ble lagje, dhe pa i pytur ata, a ju pengon ky person një farë CV në nuk mund ta marrë në lagje. Do më thënë sepse lagje u bo për njerëz të mirë, për shtresa të mira, edhe për, do më thënë, për sportista, artista, doktora, edhe për personat e tjerë. Edhe unë çdo kush më thirr me kamerë, Facebook, Instagram, unë mundohem ja kap telefonin. A kupton? Edhe ndoshta do njerë ka bisedu me kamerë me mu respekt. Ky në mesazhin e parë, ky zotniu, do më thënë, ta gjej në Facebook, nëse ka mundësi fokusohet edhe kamera, ta gjej këtu, të shkojmë, ku është marrë ky, do më thënë, po. Apo, të shkojmë të mesazhe nëse ka mundësi, sepse ky i ka shly, është shumë i mençur, i ka shly gjitha, por fati mirë që unë e kam marrë qyra. Ky në të fokusohet kamera. Ky, mas pari, ka qenë në 8 julit, ose frangjisht, do më thënë, ose shqip, 8 qershor, 2024, në ora 22:25. Ka bo disa komente në do faqe, shumë banale, shumë kërcenuse. Edhe unë ja kam shenu, zotni, mos kam borë diçka. Ose, tha, më ka kërcenu, unë vi, rej, nuk e di shka, shumë fjalë. I kam në telefon tim, edhe unë i them, a do në takom edhe berën dhe sonte. A i më thirë mu, po sonte, midis berënit jam. O mashtrus më shënë mu, në ora, me 8, më thënë në ora 23:39, se cilën ne, si familje, flajmë në ora 10 natës. Oke, vazhdojmë. Edhe më ka thirë 1, 2, 3, 4, 5. Ora 12 natës, vetëm qom adresën, telefonë, mos u bo marak, vetë vi, unë të kju, e them unë. Takomi nesër shoq, unë nuk kam shoq, takomi zotëri ose i ndëruar apo diçka. Se do insistu me u takuaj? Pa kjo vetëm me të qita araqbe, araq si një araq me të kërcenu. Shumë njerëzit mendojnë që unë jam milioner, në fakt me shpirt, me zemër, jam milioner. Ama unë nuk e kam me hajni ato. A të kërku në erë araq? Po mare kam unë gjitha, ta shtergoj. Kam frikë dhe me pas borç dikujt, kur takomi mnje. I ndëruar, unë s'kam borç as kujt. Nëse ka fokusu kamera, po. Unë s'kam borç as kujt, i them, shok nuk të ofendoj, por që qam thot të fund. Tash, jo e pa, unë i them me 8 juli, me 9 qershor, në ora 10:01, shkoj në polici në Gjenev, për me, duke i në polici, më thot kështut. Të kërkoj falje, fokusoni këtu afër, e ka të koment, të kërkoj shumë falje labinot, sinqerisht. Edhe une mendova që për kokodjali mirë, adin, ku me ditë ka qenë me alkolla, i drogu, ma ku di unë tash është, edhe mund gabon, si çdo kush, tu ke pi qaj shpi edhe mund të shkruan komente banale, kështu që pa të njoh, pa kur gjo. Edhe me në ora 10:36 unë e pranoj faljen, rregull, se mund gabon, rregull, i them numrit tim. Kur du shtirëm, adin, fele më shumë labi, që thot. Me nënd, aq ishte. Edhe tani ka nis, apim nesër kafe me novembër, do më thënë në nëntor, me 24 nëntor, 12:41, labi apim kafe kur të kish dëshirë me respekt gëzimi.
A din më thirke do njerë, a din shtu thirke, unë se kom njohë kush është. Edhe vjen dita e zezë juve, a din ty edhe vlau tonë. Pa i njohë, të tash... Ai kërcëna. Po, tash, qëre. Me 29 november, oke vlla, a je në gjë, a je këtu vlla, urime ditëlindje mashkull, me 9 shkurt, si vjetë. Me 7 mars më thot, a ke mundësi me marr pak o shok, nëse ban. Për shka dush më ki para kamve, më thënë, ky tash mu po mbron. Të betom në Allah në Zot këtë ditë gjëmoja, respekt për ty, ka dush më ki para kamve, atë me baj, jetë ju vjen, ata të zeza që po të shajnë ty, i vjen dita e zeza atyre. Të s'pe kuptoj unë, s'pe kuptoj. Ky ka kërku me të mbrojti. Po çka ka më mbrojt mu, unë kam mbrojt në... Për drejt në herë haraq, ose a e taku me të apo jo? Unë e di pse ka pas me taku. Janë disa persona Kosovë që ende mendojnë që adin me kërcenive, me marë haraqa, ku di. Unë i them që ku banoj, që ravet jam rruga Luana Ardine edhe më shanë grujen, më shanë familje. Shiko, sigurisht që edhe une për familjes time nuk dhe t'ja bëjnë halal për dajve të mi, për këto, sepse me dal të ashdoj i treti, t'ko marë pare, ne nuk shesim mas pari pa banka. Na nuk bëjmë kontrata pa firmosur avukati, ne jemi pro legalizimit. Ne pronën tonë nuk muna mja bartë si shpi, sepse nuk kemi ende legalizim. Ne ja bartim sikur, më thënë, tokën edhe vendi kur do bëhet shtëpia. Inshallah si vjetë, sepse është në gjë portal ka dalë, edhe si vjetë do të legalizohet edhe bartet edhe si në letër poseduese bartet si pronë e kështu me radhë. Ky nuk e njoh, as nuk po du me njoft, tash mirët avukati im, edhe sigurisht që imazhin tim, imazhin për Allegro, edhe imazhin për familjen time, sepse unë jam një këngëtar, kam darsma edhe 2006, 2007, edhe me ta shdrip një imazhin dikur që kam investu bi 40 vjetë, ose 35 vjetë karierën time, shkollimin, para luftës, mbas luftës, nuk mund me ta up dikush ose me ta shdrip imazhin një narkoman, një njeri që cilën e ka dosje kriminale, shantazha, hajnia në Kosovë, sa ku marri formata. Tani, që thot këtu? Ky thot që ka qenë 20 vjetë burg. Kjo është në rëndësi. Ka qenë 20 vjetë burg dhe si janin pik, si janin për asgjas, për shtetë as ku gjo, po sa vjetë pas ka ky? Kur i ka fitu kjo ato bare? 132.000. Kupton, do më thënë, s'ka logjik kjo që thot, është diçka e pa logjikshme. Që ku i kam? Thot, unë mus manim për shtetin, as për Kosovë, as për Zvicër, unë 20 vjetë kam qenë burg. Tash, kur realizojmë diçka, si kam mundsi 20 vjetë burg, sa vjetë paskaj? Nësi ka 35, a ka punu për 1 vjetë deri 15 vjetë mi bëha 132.000, apo shka? I ka vdek nëna. Tash, nëna jeme që mi kanë mund bi 3 milion, bi 900.000 borgj, a du të me dek nëna jeme ka rogën e vetë, ka penzijen e vetë Zvicër, mashallah, super. Ne punojmë gjithë familja, vllau im, nusja vllau, bashortën e kam ginekologi punon, djali është drejtësi, është në fakultetin e drejtësisë për avokat dhe punon. Unë punoj. Edhe që jam këtu, unë 2 herë javë, edhe që jam këtu, jam regjistru me një firmë atje. Edhe a punoj për Kosovës, a punoj për atje, jam regjistru. 2 herë javë s'paku du të me punu, dhe firma, do më thënë, e Kastriot Sfarqa, në Lozan, ja do më thënë, nuk ka, unë 12 vjetë kam punu punë sushi në fabrikë japoneze. Kam lave ceja, do më thënë, me një dosim, me një firmë, mund me shiku, mund me në organë shtetërore në Zvicër, kam punu tani të Besnik Benz, kam la makina, pa punë kur s'kam qenë. Kam punu në Bolero, i deklarum si këngëtar, kam punu të diskoteka Ulpiana si këngëtar, do më thënë, unë i kam bën 1 milion e diçka franga që me punë shtetit, pre 18, për 22 shkur 2002. Më të kretë zyrtare, tani gruja jame që ende punon në repartin ginekologjik në Gjenev, në një spital privat. Tani motra ime, na këtë imi punë.
A si ka mundësi ky ashtu me dal? Unë s'pe njoh kush është. Tash, unë muj me thëmë me mashtrime na nuk i kena nis një projekt, na i kena nis një jetën e mirë, me bashku një shtresë mirë, doktora, sportista, mashallah kena bashku, me vonu jena vonu, se nuk e kena njoft këtë profesion. Si me shku unë tash më konë ginekolog, nësë më konë ginekolog, nuk e kom njoft, tash jam bo profesionistik sa lamijes, jena vonu 1 vjeçar, 1 vjet e gjys, e ma shumë, por nuk na ka dhënë mundësia me punu sepse u rritën çmime jashtëzakonisht shumë shtrejt. Edhe kur një shtëpi të re nuk ushit ma shumë se 50.000. Kur iq. Këtu me njerë de facto a i bjen poshtë. Edhe i dyta e thot, ja kom dhënë për këtë projekt pare, tani thot kom blen një villë. Është kontravest me vetëm, apo gabim e kam. Me njerë del gërnjeshtër, tani thot 10 vjetë e njofë, në të ma cakton një ditë kur taku me mu, ku u pa me mu. Në të ma qëtë një fakt që a unë ko marrë 1 euro për e ti. Kur iq, kjo është një cilë shteti du të me marrë si ara që do me qitë, po së mundët se unë jam duga gjinit, kam dëshmur babën, edhe shumë familjarët e mi, nuk ka lind, mu me thënë një fjerë banale, po zë të them, asë një më qitë ara që mu. Edhe nuk është mirë sepse unë nuk kam më bindjet mire pozitive për me investu në Kosovë. Besojnë që edhe bëja apel gjithë ata që investojnë ata, gjithë Gurbeqall, gjithë diaspora, aty ku jetojnë në të investojnë, mos se investojnë në Kosovë. Sepse kell me hasë në këto kërcenime, shantazha, araçat, fajde gji, e kështu me radhë. Domethënë mos investojnë në Kosovë.